Qëveqe publikove, këto ndjesit e para pas publikimet. Shumë, e jam mëse e knoqë, ma ato që u punu me klipin e kongën e shumë gjana tjera, a mu ka jetë shumë mirë dhe jam shumë mirë njose për krejt ata që më kanë përkra. Dhe unë besoj shumë që do të vazhdoj përkraja edhe tutje duke qenë se kanga sa po është publiku. Për Edison, thash në fillim që ka ko që merresh me muzikë. Në fakt ke fillu që kur ke qenë 16 vjeqe, me provat të ndryshme, më pas duke marë pjesë në ahengjë të ndryshme familjare. Pse vetëm tash vendose me siel projektin tënë të parë dhe këngën tënë të parë po ashtu? Kom vendos tash se kom po vetën që jam ma gatshme për me publiku edhe me përfatësu vetën të amanë si një këngëtore edhe e përgatitna. Edhe pse ja kom njës me të vërtej qështë edhe ti shumë e rej 16 vjeqarë, ja kom njës me të mirë me ahinjë ndryshme, ndeja, gjonat tjera, live kom këndu shumë në shumë ndeja. Po, apet kom mendu që nështëta duhet mi dhonë pa ko vetës që me lancu dhe qka të bukur, edhe me dojnë... Fëllëmësh me marë zambrën e publikut, në për këto organizime të cilat bëhen, pastaj me kuange dhe me videoklip. Unë thashtë që për mes këti projekti muzikori i këndon dashurisë, ishte zgjedhja jote për këtë kuangë? Në fakt jo. Nuk ishte zgjedhja ime, po më ka pëlqy si kuangë, si balot. Tekstin e ka shkujt këtë tjetër kush, u ku një person që ka dosh mu me majopat tekst me këndu, nështë edhe i ka pëlqy që shumë e këndoj. Edhe ka menu që muj me i kënu mas mirëti dhe me shfoa që atë ndjesin e kongës mas mirë edhe mu te për më ka pëlqy si kongë, po nuk ka të bëj kur gjo me mujet. Êshtë ndryshë realisht kur je para njerëzve, para audiencës, para familjarve të ndryshëm që të kanë zhjithë ty në gëzimin e tyre familjarë dhe ndryshë kur realizëm videoklip, ha? Qysh ke si eksperiencë për ty? Në fakt nuk është hera parë që jëmë të gjiru një klip të kongës, ku mbo dhe kovera pëtëpëri gjana ndryshme, po... Po kur është konga jote, është një farë njësi e tjetërë? Po, sa kështu e cikë, po është konga jote, është një farë stresi, që pëtëdojshë me dollë gjithë shka bukur, mirë, sa... Amo ke... Sepse jenë aktrimi, veshjet të ndryshme, skenat të ndryshme... U konë gjithë shka e përgatit në shumë mirë, skenari u konë i përgatit në gjdo detaj edhe më ka pëlqy me njëra që se cili për ty në ka punu edhe i falenderoj gjithë për kohën që kanë mujtë me ma kushtu mu që me dollë sa ma mirë. Cila të shumë komendet që i mure pas publikimit e projektet? Me të vërtit jom habit edhe vetë, krejtve ju ka pëlqy konga edhe komendet jom konë. Në fakt dhe gjithë më kanë pyta është kjo konga, ja ki kushtu na i kujtë, na i sen. Po, jo, nuk ka të bëja zgjo me jetën tamë personale. Në fakt dhe disa është shumë happy. Edhe, po, komendin kanë qenë me të vërtit shumë të mira, dhe gjithëve ju ka pëlqy si konga, dhe mendoj që njerëzve ma shumë ju kanë pëlqy në mënyrën e në zhanërin e balladov. Sigurisht është mirë kur mundesh me i botë dyat, për si ishte sezona e disë, si mund themi që ishte kjo verë për ty? Sezona ka qenë shumë mirë, edhe kom pritë shumë mirë, dorës matë janë konë mjaftur shumë bukur edhe mirë, më kanë thirën shumë ahingje, dhe i falëndërojë se cilin prej